Mirë të nderuar të televizionit të Besa, por i fillojmë tani me intervistën e javës. Këtë javë kemi përzgjedhur pikërisht pas së një pushimi që kemi pasur, kemi përzgjedhur liderin e lëvizjes zvezëndosje Albin Kurti. Bashkërisht do të bisedojmë sepse aktualiteti politik dhe Albin Kurti natyrisht kanë përputhshmëri për të pasur dhe për të mësuar më shumë qytetarët e Kosovës dhe qytetarët e komunës Prizrenit për të gjitha lëvizjet, dhe në fakt për të gjitha lëvizjet politike dhe të tjera, të cilat sot në antet për drejtë të jemi me zotrin Kurtin. Zoti Kurti, mirë se vini në bashkëbisedimin tonë, me cilin natyrisht sot do të bisedojmë për çështjet të përgjithshme në Kosovë, fillimisht duke ju uruar mesardhje, edhe pse tani në kohë shumë nxehtë po mbretëron, megjithatë nxehtësia është bërë në politikën e Kosovës, si po e vlerëson Albin Kurti faktikisht gjendjen aktuale politike në Kosovë. Ju falenderoj shumë edhe juve për ftesën dhe mundësinë që të bashkëbisedojmë hapur për zhvillimet politike në Kosovë. Dhe me këtë rast unë kisha dashur që t'i falenderoj qytetarët e Prizrenit, t'i falenderoj të gjithë teleshikuesit të televizionit Besa, të cilët e kanë përsjellur, e kanë ndjekur lëvizjen vetëvendosje gjatë viteve, edhe tash në këtë vit janë bërë 10 vjet prej se ekziston lëvizja vetëvendosje, me përplot aktivitete, tubime, takime, angazhime nga më të ndryshmet. Dhe ne jemi si lëvizje këtu ku jemi duke ju falendruar në radhë të parë qytetarëve të Republikës sonë, qytetarëve të Prizrenit tonë të dashur, por natyrisht edhe medjeve të cilët na kanë transmituar. Natyrisht që të gjithë po i përjetojmë me vështirësi këto temperaturat e larta në verën e vitit 2015, një verë kjo e cila ka qenë nxehtë edhe në politikë, për shkak të tri çështjeve shumë të rëndësishme. E para është gjykata speciale e cila nuk kaloi në kuvendin e Republikës, kur ishte herën e fundit në formën e një amandamentimit të kushtetutës. E dyta është çështja e forcat armatosura të Kosovës, e cila në vazhdimësi është bllokuar prej listës serbe. Dhe e treta është edhe asociacioni komuna me shumicë serbe apo zajednica, se po t'i themi asociacion ku më duket që po t'i vëllon mirë, ndërkat që shprejhja duhur është zajednica, sepse dhe marveshin e 9-10-orit për koalicionin qeveresis me PDK-s, LDK-s dhe listës serbe, ajo është në formë teksti vetëm në serbisht, dhe cila po synon që të instalohet në Kosovë edhe me fuqi ekzekutive, si që kanë thënë, shpesh herë zyrtarë të ndryshëm që kanë marrë pjesë në ato bisedimet e Brukselit. Pra, gjykata speciale, forcat armatosura të Kosovës dhe kjo zajednica e komuna me shumicë serbe janë tri çështje të cilat e kanë mbajtur verën të nxehtë edhe në politikë, përveç këtyre temperaturave të larta që qytetarët po përpiqen të ikin duke zënë në një vend në hije ose duke u freskuar posaçërisht këtu në qytetin e Prizrenit, ku po them se Prizreni është një qytet i cili e ka numri më të madh banorëve nga e premtja në mesditë deri të hënën mëngjes. Ndërka që ditëve të javës është Prishtina qyteti më i madh, por posaçërisht në fund javë dhe mbrëmjeve vinë shumë njerëz në Prizren, me qenë se sa dhe pak e gjej një farë si loj, le të thejmë, freskije. Zoti Kurti, ju përmendët triptikun, mjaftë të karakteristikun, për du të vendosëm të pjesa e parë, triptiku i parë, dhe për pjesa e triptiku të parë. Fjalla është për gjykatën speciale. Ju kë naturisht nuk keni pajtuar absolutisht për gjykatën speciale dhe tani ka sëra se dhe partit opozitare, nështë ajo ju lëvizjave të ndosje, por partit tjera opozitare po kërkojnë që të ketë një ridefinim të ri gjykata speciale. Në fakt, çfarë mendohet në këtë drejtim? A po i jepet një lloj sinjali në fakt se me gjitha duhet të uktohet aja, por në fakt është diçka këtë të kundër të asaj? Kosova ka nevoj për një gjykatë për krimet luftës. Në Kosovë janë kryer shumë krimet luftës. Në Kosovë janë vrarë 12.000 shqiptarë në luftën e fundit. Mande janë dhunuar afër 20.000 gra e vajza. Pastaj 120.000 shtëpi janë shkatëruar e djegur. 860.000 shqiptarë janë deportuar në pranverën e vitit 1999 jashtë Kosovës, afër 1.500.000 banor janë dëbuar për shtëpive të tyre.
dhe nuk mund të thuhet që drejtësia për gjithë këto krime është ajo për disa zyrtarë të Serbisë në tribunalin e Hagës, ose edhe për disa serbë në gjyqet e Kosovës. Pra, këtu ka pas krime të mbarë luftës. Në Kosovë ka ndodhur krime edhe pas luftës. Për bindjen time ato nuk janë krime të luftës, sepse lufta ka përfunduar. Pra, duhet të dallojmë krimet e luftës për krimet e pas luftës. Edhe krimet e pas luftës kanë qenë si ndaj shqiptarëve, po ashtu ka pas krime edhe ndaj serbëve. Ka pas krime edhe ndaj romëve. Edhe ato duhet të zbardhen gjithsesi dhe të vijë drejtësia në vend. Mirë, pa ato nuk janë krimet luftës. Ato janë krimet e pas luftës. Dhe duhet shikuar se cilat ishin motivet e tyre krimeve. Nuk e përjashtoj mundësinë që ka pasur edhe motiv hakmarrjes. Tazëm ka pasur edhe analiza se një numër më i madh i serbëve të vrarë pas luftës janë jo larg vendeve ku janë ndodhur masakrat ndaj shqiptarëve. Pra mund të ketë pasur hakmarrje. Po ashtu ka krimet pas luftës të cilët kanë motiv ordiner. Uzurpim banesash, plaçkitje pasurisht e kështu më radhë, po kjo s'ka të bëjë me UÇK-n, s'ka të bëjë me luftën sërish. Besoj që këta kriminel kanë plaçkitur edhe shqiptarë, por ka mundësi që në vitin 99 ka qenë më kollaj të uzurposh një banesë sërbi se sa shqiptarë, sepse konteksti aktual ka qenë i tillë, por motivi nuk është etnik. Dhe gjithashtu ka pasur edhe krimet pas luftës, siç është tazëm ato në verjun e Kosovës, në verit e lumit Ibër, ku shqiptarët dikur ishin shumë fish më shumë të pranishëm, mirë po ta është djetë që janë shëndruar dhonë shumë një pakicë. Pra ka krimet pas luftës, po krimet pas luftës nuk janë krimet luftës. Dhe ne kemi nevoj për drejtësi universale, jo dhe për më shumë kësa gjykata speciale, të cilët e qërjentojnë drejtësin dhe asë njëherë nuk e shpjejnë atë dërej në fund. Popullin e ka një fjallë turt shumë të mirë, thotë se si shtë krua ndora jo, të asë njëherë nuk të krua ndora e huaj, mua nuk përmdukët që është korrektet ne të kërkojmë gjithë shka të na e bëjnë ndërkontarët, ne do duhet të kishim një gjykatë për krimi lufte, por vendore, edhe të trajtojmë pa dallimet një të gjitha krimet e luftës, do duhet kishim edhe gjykata që merren me krimin organizuar, edhe me krimet e pas luftës, edhe le të na ndihmojnë ndërkombëtarët, mirë po jo me amandamentime të kushtetutës, ku fjalia e tmerrshme që ekziston aty, e cila nuk di që mund ta votojë në deputet, është pavarësisht dispozitave të kësaj kushtetute. Pra me fjalë tjera, po bëhet suspendimi edhe i kushtetutës, edhe i kushtetueshmërisë. Kjo është e papranueshme për një shtet pavarur që ka shpall vetëm Republikë Sovranë. Kur flasim për këtë, natyrisht ju përmendët edhe forcat e Kosovës, ose ushtrinë e Kosovës, në fakt tani më dihet botërisht se pengesa asaj po mbeten serbët. A do të mund të kushtëzoj, si që ju po thoni zajednica, mos të themilimi zajednicave pikërisht me faktin e ushtrisë Kosovës? Është përshtypja ime se në momentin kur do të kalon të gjykata speciale, atëhera e do të përdorej për të shantazhuar edhe politikanët për zajednicë. Pra, para gjykatës speciale, politikanët që janë sot në qeveri, po ashtu do të ishin më të dobët për çështjen e zajednicës, sepse do ta kishin shpatën e Damokleut mbi qafë. Dhe unë mendoj që gjykata speciale dhe zajednica nuk janë të shkëputura për një tjetrës. Gjykata speciale është ndarë prej forcave të armatosha të Kosovës, por artificialisht po duan të lidhen. Ndërka që gjykata speciale në mënyrë të natyrshme është të lidhur me zajednica. Së pari politikisht për të shantazhuar politikanët, të cilët mandej do të bëjnë gara se kush është më kooperativ për instalimin e zajednicës, në mënyrë që t'ju pëlqejnë ndërkombëtarëve dhe ata si shkëmbim të mos i persekutojnë. Ndërkaq në anën tjetër është një aspekt i madh kombëtar historik, sepse me gjykatën speciale do të krijohet një rrëfim i ri për luftën e Kosovës, ku do të thuhet që numri më të madh të krimeve krijon Serbia, mirëpo krimet më të tmerrshme i krijojnë shqiptarët, sepse fjala për trafikim të organeve, për krimin ndaj sërbëve ka marrë dhenë, edhe pse s'po dëshmohet fajësia për asgjë
Pra, s'ka asnjë gjë ka themeluar, asnjë aktakus të ngritur, mirë po publikisht në opinionin ndërkombëtar, e posaçërisht në mesin e politikanëve dhe diplomatëve, do të krijohet bindja që edhe shqiptarët kanë bërë krime, edhe serbët kanë bërë krime, meqense serbët kanë bërë krime përkatësisht Serbia, atëherë shqiptarët i lam që ta shpallin pavarësinë e Kosovës dhe u anjohëm atë, por meqense pas kanë bërë edhe shqiptarët shumë krime, atëherë edhe serbët duhet t'ju lejojmë që ta kenë një farë zajednice dhe t'ju anjohim atë. Pra, serbëve zajednicën, shqiptarëve pavarësinë dhe ja ku e ke Bosnjën e Re. Pra, gjykata speciale krijon një narracion të ri, një rrëfim të ri për luftën e fundit në Kosovë dhe e shtron shtratin për legitimitetin e kësaj zajednice. Ne e dim që zajednica është trupi huaj, nuk e pranojnë shqiptarët. Mirë po, në përmjet gjykata speciale, do të detyrojnë shqiptarët që të ndihen edhe ata fajtor në mënyrë që zajednicën ta pranojnë më kollaj. Unë nuk jam dakord me ata të cilët insistojnë se duhet pranohet gjykata speciale, se ndoshta na hedh qafe këtë elitë korruptuar politike. Po, elita politike përgjithsisht është e korruptuar. S'them dot për secilin, po, në përgjithësi e tillë është. Ka krim të organizuar, ka shumë korrupsion. Mirë po, ne duke dashur që çdo gjë të na e kryejnë ndërkombëtarët, në një farë forme po tregohemi që nuk jemi të denjë për të qenë qytetarë të Republikës, deputet të kuvendit dhe ta kemi vendin ton një shtet me sovranitet e me subjektivitet. Shtet e popull i drejt e i pjekur është ai i cili e merë fatin duar të veta dhe politikan të korruptuar i heqë prej aty. E jo ai i cili dërgon sinjale fataliste, sos, si kurse anijet të cilet fundosin, aman në shpëtën. Nuk bëhet Republika me thirrje për të këtilla për shpëtim nga jashtë. Ne duhet ta marrim fatin tonë. Është njëri nga kriteret për të pasur, do thotë, për të pasur integrim të mëtej me Republika e Kosovës, është kriter pikrisht gjykata speciale, pastaj forcat armatosura dhe, siç po e thotë Qoli, ju problemin e asociacionit të zajednicave. Për integrimin në NATO, ne duhet ta kemi ushtrinë tonë. Integrimin në NATO është shumë i vështirë, për shkak se në NATO është Spanja. Në NATO, por si në Bashkimin Evropian, ka shtetet të cilat nuk na kanë njohur. Dhe kjo do të jetë problematike. Në NATO është edhe Greqia. Pra, i kemi dy pengesa të mëdha për integrimin në NATO. Spari nuk i kemi ushtrin tonë, së dyti ka vende anëtare të NATO-s të cilat do të jenë kundër integrimit të Kosovës. Në anën tjetër, integrimin në Bashkimin Evropian po ashtu është shumë i vështirë. Me qëllë si jenë 5 shtetet të cilat nuk na njohin, dhe ne jemi shumë ljarë plotësimit të standardeve e kritereve, dhe Evropa gjithnjë po bëhet më shumë e djathtë, po shkon ka ekstremi i djathtë madje, dhe ka një qëndrim më konservator, i cili po reflektohet në faktin që s'kemi as liberalizim të vizave. Sepse këtë gjë vendosin ai konvenon Evropës ta ketë një vend ose një oaz me pa liberalizim vizash siç mund të jetë Kosova. Çfarë i konvenon Evropës, se Evropa don të demokratizohet, që është e demokratizuar dhe të ketë një vend në mes Evropës me vizat të veçanta ose pa viza fare, siç është rasti i Kosovës. Unë besoj që Bashkimi Evropian po gabon që nuk po e lejon liberalizimin e vizave për Kosovën, mirë po aty vendosin ministrat e punëve të brendshme të Bashkimit Evropian, ata janë njerëzit më konservatorë të mundshëm, ministrat e punëve të brendshme, dhe ata gjithmonë mendojnë se çfarë mund të humbasin, jo çfarë të fitojnë, ata gjithmonë mendojnë se si mund bëhet më keq, jo se si mund bëhet më mirë, dhe andaj kanë vendosur një lloj gjetje. Kosova, ka gjithë Kosova, pavarësisht nacionalitetit, është vetëm 1.800.000. 1.800.000 nëse shohën Evropë, nëse se në lagje do të humbin, nuk dia do të ekzistojnë si emra ata pastaj. Mendoj që pajtohen. Po tikin të gjithë, që do tikin në fakt. Mendoj që më shumë do të mund tikin kështu pa liberalizim. Ashtu pra. Sepse po të kishte liberalizim vizave, dalja nga Kosova. Mbikëqyrje do kishte më të mirë. Mbikëqyrje ndaj kontrollorëve të Kosovës. Por jo vetëm kaq, edhe kthimi do të ishte shumë më i mundshëm. Ata të cilët ikin në mënyrë ilegale, gjasat e më të mëdha që të mos kthehen përveç se mos nuk i kthehen. Ndërkaq ata të cilët do të ikishin në mënyrë legale, atëherë do të kishin 90 ditë brenda vitit dhe me shumë gjasë do të detyroheshin të ktheheshin. Ai i cili ka ikur duke shkelur ligjin, ai nuk përton të bëjë ndonjë shkelje tjetër të ligjit.
Ndërka që ai I cili shkon në mënyrë legale, ai kujdeset që ta vazhdoj jetën legalisht. Të. Por Bashkimi Evropian mendoj që po e bën këtë gjë dhe për shkak se mundet. Do të them këtë, sepse ata po na menaxhojnë neve kështu, edhe po konsiderojnë që përdrejsa mund të na vënojnë liberalizimin e vizave, edhe do ta bëjnë gjë të tillë. Ne do ta kemi një qeveri shumë aktive ka si Bashkimi Evropian, që do ta kërkojë më me ngulm një gjë të tillë dhe jo ta marr fajsi mbi vetë. Kosova nuk ka nevojë të ndihet fajtore ka si Bashkimi Evropian tërkohën gjithkund për gjithçka. Nuk kemi nevojë të ndihemi fajtore, dhe duhet të jemi shumë më aktiv ka si tyre. Sepse shumë vendet se ti kanë pranuar ata mund të jenë zhgënjur, por nuk mund të thuhet tash që Serbia të ndjehet më pak fajtore ka fshi Bashkimit Evropian sa Kosova, kjo është. Në prestin për Gjermanisë, zotë Kurti, që pashtypje keni për shtetet e Bashkisë Evropiane, sepse, si zdukët, nuk kanë bërë ndonjë kushëzim dhe I Serbisë, pos Gjermania më Republike që bëjë bënë pikërisht me qështën e Kosovës. A mund shkoj me këto rëthana Serbia më herët në Bashkinë Evropiane se ne Kosova të liberalizim spaku vizat? Besoj që Serbia është duke esur me hapa më të shpejt karshi Kosovës e madje edhe Shqipërisë sa I përket Bashkimit Evropian dhe kjo është për të ardhur keq. Me qenë se nëse Serbia hyn në Bashkimin Evropian një ditë para Kosovës e Shqipërisë, asgjë nuk I bën Greqia Maqedonisë, çfarë do të na bëjë Serbia neve? Prandaj mendoj që Kosova dhe Shqipëria duhet ta kenë një strategji të përbashkët që të mos lejojnë që asnjë ditë të vetme Serbia të hyjë në Bashkimin Evropian para neve. Serbia ka strategjinë e qartë. Ajo do që të hyjë në Bashkimin Evropian dhe vetëm atëherë eventualisht ta njohë Kosovën, pasi që t'ia ke pranuar dhe forcuar zajednicën brenda Kosovës. Ngjajshëm sikur se në Bosnjë. Miloševiqi e pranoi Bosnën jashtë Serbisë, atëherë kur Alija Izetbegoviqi e pranoi Serbinë brenda Bosnës, në formën e Republikës Serbe. Vučići nuk ka asnjë prurje tre ideore konceptuale në politikën e Serbisë. Ajo është fëmi I Šešeljit e Miloševićit, edhe është nip I Nikola Pašićit. Ska asë gjithë të rejë këtu. Pra, ftyra e rejë, nuk ka politikë. Po, me që thëtë, disa lider me një formë ose tjetër kanë filluar të kërkojnë falje ndaj Bosnës, pa e përmendon krimet e bërë në Kosovë dhe pa kërkuar endë falje për Kosovë që në bërë krimet shumë të konsideruara kërshi shteteve tjera. Spari dhe saj përket Bosnjës, do të mund thosha që më shumë shprehin keqardhje, dhe shikojnë se si do të mund të përfitojnë nga një keqardhje e shprehur publikisht në arenën ndërkombëtare, se sa që me të vërtet kërkojnë falje si rezultat I pendesës së tyre. Pra më shumë keqardhje, ka më shumë keqardhje se sa kërkim falje. Dhe ka më shumë kalkulim politik se sa pendesë të sinqertë. Natyrisht që në Serbi ka intelektuale dhe organizatore qeveritare që me gjithmend kanë kërkuar falje. Mirë po, kreu shtetëror, ushtria, policia, akademia, shkencëve dhe arteve, dhe kisha ortodokse serbe, nuk e bëjnë një gjithë të tjilë. Sa I përket Kosovës është edhe më keqë se sa kaqë, me qenë se ata nuk e pranojnë Kosovën si shtetë pavarur dhe e kanë përfshirë në kushtetutin e tyre, të cilën do të mund të ndryshojnë vetëm me referendum. Në vitin 2006 ka qenë kushtunica të kreu shtetëror e pa të hedhur kushtetutën aktuale të servisë në referendum, pikrish në mënyrë që çfarë do ndryshimin e të ardhmen të mund të bëhet vetëm me referendum. Nëse do të shprehte Serbia keqardhje ose kërkim falje për krimet në Kosovë, ajo rrezikon dy gjëra, prandaj nuk e bën. E para është që do duhet ta pranonte pavarësinë dhe e dyta është dëmshpërblimet për humbjet dhe vuajtjet që I kanë shkaktuar të luftës. Dhe është kalkulim I pastër pse nuk e bën. Ne krimet që I ka bërë Serbia nuk I di më mirë se sa jo vetë. Edhe ajo vetë I din edhe më mirë se ne krimet që I ka bërë këtu. Por nuk e pranon për shkak se është ky kalkulim në pyetje, përveç asaj që unë nuk besoj që ata me të vërtetë janë penduar ndonjëherë. Ata dhe Miloševićin kur e hodhën nga pushteti, këtë e bën jo për shkak të krimeve që ai kishte kryer, por për shkak të luftrave që nuk I kishte fituar. Por I kthehemi në verën pislluse të Prizrenit dhe të Kosovës, zotëri Kurti, dhe në fakt ju në parlament keni qenë zë, flas për lëvizjen me vendosje, jo për Albin Kurti. Lëvizja me vendosje ka qenë zë shumë kundërshtues në parlamentin e Republikës Kosovës. Në fakt, a do të vazhdoj të mbetet ashtu, deri, sepse tani sondazhet po flasin për
shifat konsideruara trit besimin që po kanë ndaj lëvizjes së vendosjes pas Partisë Demokratike të Kosovës dhe çfarë nëse brenda aktiviteti pritet të kemë diçka të tillë, çfarë pret lëvizjen në vendosje? Është vërtet që lëvizja e vendosjes ka shënuar një ngritje të madhe tash dhe në këtë 10 vjetor të vetëvendosjes ne asnjëherë nuk kemi qenë të fuqishëm sikur se tani. Nuk kemi qenë kaq shumë të shtrirë me organizatën tonë dhe kaq shumë aktiv në përfaqësimin që e kemi. Gjithashtu komuna e Prishtinës ku qeverisë vetëvendosja dhe kryetari Shpend Ahmeti janë të vetmit në Kosovë ku askush nuk mund të bëj me gishtë për çfarë do korrupsioni në cilin do nivel. Pra kemi dëshmuar që ne qeverisim ndryshe dhe se nuk pasurohemi nga politika. Tash nuk e di se kur do të jenë zgjedhjet e ardhshme parlamentare. As qeveria thoshte një, as qeveria thoshte dy, nuk e kanë çuar deri në fund mandatin. Mendoj që as kjo qeveria Mustafa nuk do ta çojë deri në fund mandatin. Sa më e shkurtër jeta e saj, besoj që do të jetë më mirë jo vetëm për ne si opozitë, por për gjithë qytetarët e Republikës. LDK-ja ka psuar një rënje të madhe për shkak se Isa Mustafa e tradhtoi marrëveshjen e vetë shkurtit. Në falin e marveshën e 10 shtatorit të vitit 2014 kur Vlani uzotua për luftimin e atyre që kanë ka për shtetin, atyre që kanë uzurpuar mekanizmat shtetëror për qëllime partijake, aja tratoja të marveshën dhe në besoj që kjo është arsyeja kryesore pse LDK-ja ka një rënje të theksuar. PDK-ja ka një rënje të lehtë, siç duket, vetëvendosja ka një ngritje të theksuar, vetëvendosja ka bërë bashkë opozitën, edhe me AK-n edhe me Nismën, kemi ndërmarrë iniciativa të ndryshme dhe kemi koordinuar qëndrimet. Kur kemi qenë në mandatin e kaluar të legislaturës së katërt të kuvendit tonë, LDK-ja ka qenë opozita kryesore, por nuk na bënte bashkë. Pra ajo as nuk printe, as nuk bashkante. LDK-ja në mandatin e kaluar, kur ishte opozita kryesore, nuk printe si opozitë, dhe në të njëjtën kohë, kompin opozitar nuk e bënde bashkë. Vetëvendosja, tash si opozita prisi, ka bërë të dyja. Edhe kemi bashkuar opozitën, edhe po prim sukseshëm. Prandaj, unë jam shumë optimist sa i përket ardhmes vetëvendosjes. PDK-LDK, kësi koalicion, nuk është vetëm për të keqin e Kosovës, por që besa është edhe për të zezën e njëra tjetërës. Kur nuk kanë vluar dalimet e brendshme dhe luftrat e brendshme që nuk bëhen me anë, po me bryllë atash. Në PDK e LDK, si kurse në kohët prese janë bashkë, dhe në të njëjtën rafsh mendoj që bashkimi PDK e LDK base mund të ketë arsye konceptuale, sepse të dyja janë deklaruar pajtitë të djathta, mirë po nuk e ka rritur, le të themi, mirëbesimin apo bashkëpunimin aty. Edhe më tutje, ata janë po aq të ndarë, sikur se ishin më herët, në kuptimin që shikojnë interesa të ngushta, që tashmë nuk janë as partijake. Po themë, në kuvendin e Republikës flitet shumë, por nuk thuhet më PDK, thuhet a jemi Hashimin a me Kadrin, nuk thuhet më LDK, po a jemi Hametit, a me Mustafën, a jemi Vjosën. Dhe me thonë, një farë mënyre, partit kanë mbetur si logo vizive, por nuk kanë më përmbajtje strukturore, sepse ka thërmimet më të tjeshtë. Vlani në fakt, kryesit e Vlanit, që fa raport e mbajnë aktualisht me Isa Mustafën, sepse një kod gjatë natërisht a ishte me Vlani, dhe pastaj, si që tatë dhe ju, a ju iku për nga Vlani dhe në fakt i la partit opozitore i la në pozicion qëfar i la. Ta që fa raport e mbajnë, ju vetë në vetëvendosje, flasë për alamë që për adhëmini Kosovës një ismajtë. Nuk është se e kam përsjellur shumë këtë gjë. Unë mund të flasë për neve, mund të flasë për vetën time, prej datës 90-djetor të vitit 2014, kër u bë marveshja PDK-LDK Srpska. Unë asë që kam folur, asë që jam takuar, asë që kam kontaktuar dhe asë që jam përshëndetur me Isa Mustafën. Sepse mund të themi që
mund ta quajmë edhe kryeministër, por më e drejtë është të thuhet kryeministri ish Isa Mustafa. Ky nuk është më njëjti njeri, sepse është në një orientim dhe ta bor krejtësisht tjetër fare. Tash lëvizjeve të vendosje nuk a, e bën. A mendoni se po të ishte në krye të Vlanit dhe po të bëhej kryeministri Isa Mustafa, ndoshta qeverisja njësoj do ta bënte? Nuk do të mund ta bënte njësoj sepse programi i qeverisë do të ishte tjetër fare. Dhe lëvizjeve të vendosje natyrisht që mandej në programin e qeverisës do të vendoste një orientim dhe krejtësisht ndryshe edhe në aspektin socioekonomik, edhe në aspektin politik. Kështu si që është tash, ai, si me thonë, nuk është me gjithë menë kryeministër, sepse këta janë shëndruar në një regjim me thosë Mustafa, më shumë se sa një qeveri apo qeverisje Mustafa, edhe po duket qartë azi që edhe me rishikimin e bugjetit, edhe me dialogun në Bruxelles, më shumë ka gjëra të njëjta shtes në të njëjtin shtek se sa gjëra të reja apo të ndryshme. I jemi para fundit e kësaj të këtij bashkëbisedimi, zoti Kurti, por nuk mund ta përmbyllim këtë bashkëbisedim pa marrë një mesazh të ulët. Po unë besoj që qyteti i Prizrenit me kulturën e historinë e tij si një kryeqytet shpirtëror do duhej që në vjeshtën që vjen ta fot fjallën e vetë për të mirën edhe të Prizrenit edhe gjithë Kosovës. E di që në Kosovë tema kryesore është gjykata speciale, por në Prizren ka edhe një temë tjetër po aq të rëndësishme, kjo është gjykata apelit. Dhe shpresoj që Prizreni ashtu siç e ka namin do ta ketë edhe punën në ndryshimet të cilët janë të domosdoshme për gjithë ne. Ju falenderoj shumë që ishit me ne. Faleminderit shumë edhe ju për mundësinë. Mish të nderuar të televizionit Besa, pra ishim me drejt për drejt për këtë ditë rreth 30 minuta me liderin e Lëviz Vetëndosje Albin Kurti, duke pasur në natyrisht të bëm një çapitje të konsideruar të zhvillimeve politike në Republikën e Kosovës. Mirëmbrëmje.